Pasi që mësuam se si punon webi dhe qëfar janë klientët dhe serverët, atëherë do të marrëmi më konkret një kërkesë që e bëjmë përmes klientit tonë, në këtë rast është Chrome, dhe më thënë browseri jo në kompjuterin tim, është Chrome tash, edhe unë do të bëj një kërkesë të http www.almuc.com, almooc.com. Dhe para se të shtypi enter në tastier, desha ta kopjoj këtë adresë dhe të flasmi pak për këtë që cila quhet URL, URL. E gjithë këtë që e sheni, e ka një emër e veçantë e cila quhet URL, apo Unified Resource Locator. Okay? Tash në fillim e ki protokollin, pastaj e ki World Wide Web, pastaj domain name, po së bashku, kjo përmban një URL. Mbas emri që e ka, Unified Resource Locator, dhe më thënë mundohë të gjenë lokacionin e kësaj source, e këti domaini, e këti website-i. Okay? Para mendoj atë, edhe unë do të shtypi këtu Enter, edhe ne e kemi tash web faqen tonë. Tash, qëfar ndodhi në këtë rast? Qëfar magji është kjo, që ne e shtypëm një adres edhe na u shfaq website-i. Okay, tash për tash ne i përdorim këtë pa menduar se si çfarë ndodh mbrapa skenës, por ne do ta shpjegojmë këtë që ta keni këtë parasysh se nëse doni të bëni programerat webit apo ta dini se si punon webi, atëherë është shumë e rëndësishme që ta dini këtë proces. Kur ne kemi shtypur këtë URL, hapin e parë që ka marrë klienti apo browseri jon është se ka dërguar një kërkesë një serveri e cili quhet DNS server apo domain name server. Dhe më thonë hapin e parë ka quar këtë domain almuk.com, ja ka dërguar serveri DNS. Edhe serveri DNS çfarë bën është se e merr atë domain edhe e përkthen se çfarë IP e ka ai domain. Çdo domain name e ka një IP. Kur them IP, cila është Internet Protocol një shkurtesë, sigurisht keni parë, unë shpe të ndërtoj këtu një IP e cila nuk, ndoshta nuk është e lidhur me asgjë, por kjo është një format i IP-s. Do të thonë e merr DNS server, tani një browseri e dërgon kërkesën, DNS server e merr edhe e shef almuk.com domaini çfarë IP e ka, edhe i tregon browserit. Pastaj browseri e din se përmes kësaj IP-je cilin server të bëj kërkesën që ti merr të dhënat. Në këtë mënyrë, njëherë ja dërgon serveri DNS-it, i merr IP-in, pastaj ja dërgon serverit i cili e ka këtë IP, këtë adresë të lidhur që ta dërgon edhe dhënat. Domethënë, ne kemi dërguar, unë kam serverin këtu mbrapa, edhe njëherë, nëse shtypi almuk, atëherë almuk browseri e din se të cili server do të shkon përmes IP-së saj. Edhe kjo tash i shërben dhënat, fillimisht i shërben HTML-in, nëse nuk ka fotografi, po shumica website-a tash kanë foto, po shërben HTML-in, dhe më tënë e shërben strukturën bazike, edhe pastaj në të njëjtën paket i dërgon edhe stilet e kësaj webfaqe, i dërgon imazhet e kësaj webfaqe, shembull në këtë rast e kemi këtu një foto, stilin këtu i kemi me të ngjyrat e ndryshme këtu me boksave këtu kutija edhe imazhe tjera. Do të thonë këtë këto i dërgon kërkesat browserit, browseri pastaj i downloadon ato edhe neve na shfaqet në ekranin ton. Ky është një proces në pika trasha që e kam shpjeguar, që ta keni parasysh se kur ndërtoni website-e në të ardhmen e dini se si bëhet ky kërkesë edhe si shfaqen të dhënat në browserin tënd.